温度食べこいぞ、ティンティン、どっくんどいにゃかんくたれ。温度食べこいぞ、ティンティン、どっくんどいにゃかんくたれ。ラブディーヒット、când doi ne cântare la vdit dot când doi ne cântare aleluia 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 Alleluia, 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 allelu, alleluia. Lavdihit, dot candoi ne cantare. Dot când doi ne cântăre. O hui mei an endihme, o zot speitot o mendihmosh, lavdiati te birit e shpirtit shajt, si ka qen në filim, ashtu tashe për gjithmon e jetës. Amen. Aleluja. O Zot, krijuesi i njeriut, që vendos çdo gjë vetëm, u jep urdhër të prodhoj dheut, zvaranikve e llojeve të egra, që trupa të mëdhenj sendesh, të gjallë me gojë të urdhëruesit, që ti shërbej me rregull, ja dhe njeriut me urdhër. Mbaj larg shërbetorve të tu, çdo gjë të papastri, ja të nënshtrohet ligjeve, ja të futet në vepra të mira. Jep çmimet e gëzimeve, jep shpërblimet e hireve, zgjidhi prangat e grindjes, forco lidhjet e paqes. Bëjo atë krejti drejti, dhe u bir baras me atin, me shpirtin ngushëllimtar, sundues në të gjithë shekujt. Amen. I madhështë Zoti i hyjyn, mbi të gjitha hyjnit. Lëvdojeni emrin e Zotit, lëvdojeni ju o shërbëtorët e Zotit, që qëndroni në shtëpinë e Zotit, në oborret e shtëpisë së hyjit ton. Lavdëroni Zotin sepse është i mirë, këndoni emrin të ti sepse është i ëmbël, sepse Zoti e zgjodhi Jakobin për vete, Izraelin për pronën e vet. Unë e di mirë se i mirë është mbi gjithë hyjt, gjithë çka do Zoti i bën në qiellë e në tokë, në detë e në të gjitha humnera. Bën të mblidhen rejt prej skajeve të tokës, me vetëtima e prodhon shiun, erën e nxjerr nga vendet e strehimit. Ai Egjiptit jam mbyti të paralindurit, si të njerëzve ashtu edhe të bagtive, bëri shenja e mrekullimit i steje o Egjipt, kundër faraonit e të gjithë shërbetorve të ti. Shfarosi një numër të madh paganësh, vrau sa mbretër të fort, Sehonin mbretin e Amorenjve, e Ogun mbretin e Basanit, i roposi të gjitha mbretërit e Kananit, e pronën e tyre, ja dha Izraelit, popullit të vetë, për trashëgim. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. I madhështë Zoti hyjyn, mbi të gjitha hyjnit. Shtëpia e Izraelit bekoje Zotin, këndoj himne emrit të ti. O Zot, emri jëtë është i madhërueshëm, kujtimi jëtë o Zot prej breznie në breznie. Zoti e mbron popullin e vetë,
ka mëshirë për shërbëtorët e vetë. Idhujt e paganëve janë arë e argjend, prodhimi duarve të njerëzve, e kanë gojën, por nuk flasin, i kanë sytë, por nuk shohin, i kanë veshët, por zdëgjojnë, as nuk kanë frymë në gojën e tyre, por si ata do të jenë edhe ata që i punuan, të gjitha ata që shpresojnë në ta. Shtëpia e Izraelit bekoje Zotin, shtëpia e Aronit bekoje Zotin, shtëpia e Levit bekoje Zotin, bekojeni Zotin të gjithë ju që e druani Zotin. Nga Sioni qoftë bekuar Zoti që banon në Jeruzalem. Aleluja. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Shtëpia e Izraelit bekoje Zotin, këndoj himne emrit të ti. Mbar popuj do të vinë e do të të adhurojnë o Zot. Të më dha dhe të madhërueshme janë vetë, o Zot hyjo i gjithë pushtetshëm, të drejta dhe të vërteta janë udhët e tua o mbreti popujve. Kusht të mos të druaj ty o Zot, dhe kusht të mos e lavdëroj emrin tënd, ti vetmi e shejti. Të gjitha kombet do të vinë dhe do të adhurojnë para teje, sepse gjyqet e tua u dëftuan të drejta. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Mbar popujt do të vinë e do të adhurojnë o Zot. Lexhimi i shkurtër. Çmoni për gëzim të vërtet, vëllezërit e mi, kur t'ju ndodh të sprovoni çdo lloj vështirësie, duke e ditur se prova e fesë suaj lind qëndrueshmërinë. Por qëndresa le të ushtrohet me përpikëri, që të jeni të përkryer dhe të përsosur, pa farë të mete. Lezimi shkurtër son të nafton me këto fjalë, çmoni për gëzim të vërtet vëllezërit e mi, kur t'ju ndodh të sprovoni çdo lloj vështirësie. Vëllezër e motra, më shumë se askund, kërreshti fjalës së Zotit e përmbys logjikën njerëzore, logjikën e botës, e na shfaq atë që është logjika e të Krishterit. Si ndjekës të Krishtit, të këti Krishtit që nga Zot o përvojtrua dhe o bë njëri, edhe ne jemi tëftuar të çmojmë për gëzim të vërtet, kur të nëndohë të sprovojmë çdo lloj vështirësie. Jezusi ka ardhur prej parajsës, e kam bartur mbi shpatullat e veta çdo lloj vështirësie, të gjitha vështirësitë që mund t'i provoj njeriu. Duket sikur i ka kërkuar vetë, vëllezër e motra, për shpëtimin ton, Jezusi ka kërkuar çdo lloj vështirësie, çdo lloj prove e ka bartur mbi shpatullat e veta, për të na bërë neve krijesa të lira. Prandaj edhe ne, në përngjasim të Jezusit, jemi të ftuar prej Jakobit apostull të çmojmë për gëzim të vërtet,
kur të na ndodh të sprovojmë çdo lloj vështirësie. Kjo është logjika e të krishterit. Ka një vështirësi, ky është gëzimi i vërtet. Se po na përgatit për diçka të bukur Zoti. Kthehet në një gëzim shpirtëror të madh, të pashpjegueshëm, prova që na vijnë prej Zotit, prova që Zoti lejon në jetën tonë, janë për shëntrimin tonë dhe për lavdin më të madhe të Zotit. Krishti na do, ai na liroi me gjakun e vet. Krishti na do, ai na liroi me gjakun e vet. Bëri prej nesh një mbretëri dhe meshtar për hyjin ton. Ai na liroi me gjakun e vet. Lavdiatit e birit e shpirtit. Krishti na do, ai na liroi me gjakun e vet. Zoti u ndihmoi bijve të vet, duke e sjell ndër mend mëshirën. Shpirti im e madhëron Zotin, shpirti im e harej brohorit hyjt shëlbuesit tim, sepse shikoj me pëlqim mbi shërbetoren e vet të përvuajt, qese që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur, sepse punë të mëdha bëri për mua hyj gjithë pushtetshëm, i shenjtë të shtemër i ti, mëshira e ti brezni me brezni për ata që e druajnë, e tregoj fuqin e krahut të vetë, i hodhi poshtë qëllimet e krenarve, i rëzoj princat prej froneve të tyre, e i lartësoj të përvuajtorit, me të mira i mbushi ata që s'kishin çtë han, e të pasurit i nisi duarthat, i ndihmoj Izraelit shërbetorit të vetë, duke e sjell në mend mëshirën, si u apati premtuar etërve tanë, në të mirën e Abrahamit e të pasarzve të ti në amshim, lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Zoti u ndihmoj bive të vetë, duke e sjell ndërmend mëshirën. Lutjet e besimtarve. T'ja drejtojmë lutjen ton Krishtit, të cilin ati për mëkatet tona e dorëzoj dhe për shfajsimin ton e ringjalli, ti brohorasim, ki më shiro Krisht ndaj popullit tënd. Dëgjoj o Krisht lutjen që ta drejtojmë dhe na i fal mëkatet, na i jep falje dhe paqe. Përmes apostullit ke thënë, ku është shumëzuar mëkati, fort dhe bollshëm mbi Zotëron hiri, na i fal neve të gjitha mëkatet. Shumë kemi mëkatuar, o Krisht, por hirin tënd të pa fund e dëshirojmë, na kthe dhe do të shëlbohemi. Shpëtoje, o Krisht, popullin tënd prej mosbesimit, bëj që të pëlqej ty në gjithë çka. Derën e parnizit ja ke hapur cubit, i cili të ka pranuar për shpëtimtar. Mos u ambyll derën e parajsës të vdekurve tanë të dashur. Nëna Jeruzalemit të ri, luto për ne, dërgo Zot, apostuj të shenjt në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty, ati ynë, që e në qil, u shenjë të roft e mërjyt, artë mbretria jote, u bëft vullnesa jote, si në qil, ashtu në tokë, bukën ton të përdiqme, na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi, amen. Të lutemi, o hyj, ti na jep shëlbimin dhe na e dhuro bijësinë në shpirt. Shiko me mirësi mbi bijtë e dashurisë sate.
të cilët besojnë në Krishtin, e na jep lirinë e vërtet dhe trashëgimin e amshuar, në për Zotin ton Jezu Krishtin, birin tënd, që është hyj, e jeton e sundon së bashku me shpirtin shenjt hyj, për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Na bekoft hyj gjithë pushtetshëm, na ruajt prej çdo të keqe, e na përcjellt në jetën e pasosur. Amen. Le ta bekojmë Zotin, falenderojmë hyjin. Të dashur vëllezër e motra, ju ndihmoft lutja e mbrëmësores që kemi ta përjetojmë së bashku. Unë ju përshëndes të gjithve, duke ju uruar një mbrëmje të shenjtë, qoftë lëvduar Jezu Krishti.